Ndodh edhe kështu. Durrësi, qyteti i traditës, historisë dhe kulturës, mban brenda vetes dhe elementë të tillë që urejnë lartësinë e emrit të qytetit. Ja se çfarë ka ndodhur me billboardin e ekipit të Teutës, i cili pas 70 vitesh solli titullin kampionu Durrës, titullin nën kampion i Ballkanit dhe përfaqësues vendnderi në kampionatin e përbashkët Shqipëri-Kosovë, i prish atmosferën dështakve. Qyteti i Durrësit ka një fjalë që thotë, çdo fis e ka nga një pis. Të gjithë ndërojnë të jenë të suksesshëm, por nuk mund të kalorojnë me suksesin ignorantët, të paaftët dhe njerëzit që urejnë qytetin e tyre. Bordi drejtuesi shoqatës Teuta Basket, pasi vëshkoi pamjet filmike të këtij veprimi të ulët, vendosi që ta riprodhoi, ta bëj edhe një herë të ri billboardin e ekipit të qytetit, krenarisë të tij. Para Teuta, suksesi juaj është nderi i qytetit.